Ilir Meta pak dit më parë lëshoj një deklarat, e cila shpëtoj pa u analizuar në opinion. Kjo edhe si pasoj e bataresë broçkullave apo qëfyrëve që jemi mësuar të dëgjojmë e shikojmë nga i prej kohë është tashmë. Me gjitha të në 5 minutëshin e projt psikik para udhëheqësve të partisë Liris Meta në kontekstin e sulmit ndaj SPAK-ut dhe kreut të tij Altin Dumani, shpalli publikisht se partia e tij nuk është euroatlantike, por patriotike. Kjo deklarat në realitet nuk shpreh as mlefe as emocion, por duket një qëndrim politik të cilin Ilir Meta kërkon t'ja tregoj dikujt. Bezdia apo më mirë mos pëlqimi Ilir Metës për Amerikanët, por edhe për Europiano perëndimorët dihet dhe nuk ka vend për shumë diskutime. Ish presidenti ndodhet në një situatë thuajse lufte me perëndimin si pasojë halleve të tij personale. Si Meta, ashtu edhe Sali Berisha, e konsiderojnë SBA-n si shkakun e hetimeve ndaj tyre. Ndërkaq, Iliri është një aktor politik nga më kryesorët në vend që synon të rrisë mbështetjen popullore të partisë së tij. E për ta bërë këtë, shpalli se forca e tij politike nuk është euroatlantike. Pra nuk është as për vijimin e aleancës së NATO-s, ku Shqipëria është anëtare me të drejtat plota, e as për hyrjen në Bashkimin Evropian, ku Shqipëria është kandidate. Meta është i pari politikan shqiptar që ka shpallur një devijim politik të qëndrimit të tij në raport me aleatët. Sali Berisha të paktën publikisht, edhe pse ka inat me qeverinë e SBA-ve, thekson se të keqen e ka nga administrata aktuale, shpesh mbron qëndrimet strategjike të perëndimit në publik. Kurse Meta me deklaratën e para dy ditëve shpalli të kundërtën apo i çon mesazh perëndimit, nuk ka shanse për këtë, pasi edhe kur ishte president, SBA dhe BE nuk e kanë konsideruar fare si faktor, duke e braktisur në të gjitha nivelet. Në një farë mënyrë i ka thënë Metës që vijë rrugën tënde. Këtë herë kreu i Partisë së Lirisë ka dërguar mesazh diku tjetër, diku që nuk ka lidhje me amerikanët, si për të thënë se jam unë një aleat i mundshëm juaj. Në Maqedoninë e Veriut, Ilir Meta është një aleat i VMRO-DPMNE-s dhe në fundjavë takua me kryeministrin Kristian Mitsovski, i cili ka një dyzim strategjik, por se ka shpallur që partia e tij është euroatlantike por as dhe patriotike. Meta shpalli të kundërtën, Madias Vučić, që synon të bëhet antar i BE-s dhe i dha një kontratë të majë me litium i Gjermanisë, nuk e përjashton marrëdhënien e mirë me Rusinë e Kinën me lidhje perëndimore. Pra pse Ilir Meta e bëri këtë deklaratë në partinë e tij? Duket se i vetmi mision që mbetet përkon me thatësirën e mbështetjes së tij popullore. Ai kërkon të mbetet një pakicë, por e identifikuar si kundër perëndimit, madje shumë shpejt sipas gjasave, ai do të bëjë edhe lëvizjet e forta. Ndërkohë që kontaktet me Rusinë dhe Kinën kanë mjaft kohë që janë aktive. Meta nuk kërkon të fshihet më, duke u rikthyer kështu në origjinën e tij politike, siç e ka treguar vetë në intervistën e parë si president i Republikës. Në tryezën e Fevziut, ku deklaroi se ndërsa ishte deputeti PS-s, diplomati i parë i huaj që takoi ishte ambasadori rus në Tiranë.